minier mineralesh, si të dopsoheni me lëngu në kockave. Lëngu i kockave është shumë i mirë për shëndetin dhe bukurin dhe nuk duhet të konsumohet vetëm kur jeni të sëmur. Një dietë me bazë lëngu në kockave ju bën të humbisni disa kilogram shumë shpejt. Kjo dietë konsiston në pirjen e lëngut të kockave në kohë të ndryshme të ditës. Sot versioni më modern i lëngut të kockave që na jepte gjyshja kur ishim sëmur, është bërë një model filxhani në Starbucks tamam si një smoothie ose kafe. Moda e pirjes e lëngut të kockave ka marrë një famë të madhe, sidomos në Amerikë dhe ka fituar tashmë shumë yje të famshëm, duke përfshirë Selma Hayek e shumë të tjerë. Por përse bën mirë ky lëng që fitohet nga zierja e kockave të famshme të ndryshme? Ai është i pasur me kolagjen, minerale, aminoacide dhe proteina. Për këtë është një mjet i mirë antiplakje për lëkurën, por është gjithashtu edhe një detoksifikues i mirë. Përveç kësaj, kjo pije e nxehtë përmban më pak kalori dhe zero karbohidrate, kështu që ndihmon për të humbur peshë dhe për të luftuar urinë. Kjo dietë premton se do të humbisni disa kilogram në vetëm 21 ditë. Për ta përgatitur lëngun e kockave është me të vërtetë shumë e thjesht, pasi do t'ju duhet vetëm të zjeni disa kocka me ujë, preferohet pula, gjeldeti ose viçi, për të paktën 8 deri në 10 orë. Në të ju gjithashtu, mund të shtoni perime apo aromat tila si qepa, karota, selino dhe çdo lloj erëze tjetër. Pra, ta keni gatuar, pasi ta keni gatuar, ju mund ta pini ato me filxhan apo ta përdorni për të përgatitur supra dhe pjata të tjera të lehta.